Historia e një marrëdhënieje dikur mes mësuesit dhe nxënësit u shndrua në një rrëfim të thellë prej 227 faqesh. Autori Visar Duriqi këtë enjte promovoi librin Mësuesi që u bë vrasës, ku në qendër të ngjarjes qëndron Nazim Blaca, një figurë mbështjellë me dyshime për krime si dhe spionazh në Kosovë në emër të Serbisë. Gazetari Duriqi tha se për librin punoi afro një vit dhe se për të, ndër tjerash, i falenderohet kohës që i dha mundësinë të jetë pjesë e një historie si ajo që kaloi. Me falenderu kohën në cilën kam lindë dhe kam jetu, pra në kohën që më ka ra me njoftë Nazim Blacën personalisht, edhe me bëj gabimin e madh që mi besu një gazetarit një adhan pasvordin. Drejtori i Institutit Kosovar për kërkime dhe zhvillime të politikave, Lulzim Peci, e konsideroi këtë libër një vepër të rëndësishme për një nga pjesët më të errta të kujtesës kolektive. Nuk kemi të bëjmë vetëm me një rrëfim apo kronik kriminale të pas luftës, por me një libër që prek një nga nyjet më të errëta të jetës sonë publike, institucionale dhe të kujtesës sonë kolektive. Ndërkohë, Beki Musliu nga Instituti i Kosovës për Drejtësi tha se libri bëhet edhe më i besueshëm kur vetë autori është pjesë e historisë që shpjegohet aty. Libri nuk është vetëm për një personazh si Nazim Blaca, por është një libër që flet se si ndërtohet e vërteta në një shoqëri post-konflikti dhe se kush e kontrollon atë të vërtetë. Libri rrëfen histori shumë interesante, por që në fakt në përmbajtje janë kriminale. Sipas autorit të librit, përmbajtja e veprës bazohet në një arkiv voluminoze të komunikimeve të Nazim Blacës, një seri dokumentesh autentike, si dhe pjesë nga bisedat direkte që vetë autori ka pasur me të.